Ju përshëndesim të ndëruar zonja dhe zotri nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Radio Televizionin Adrianet në këtë natë ndërimit të viteve juron të gjithve gëzuar vitin e ri 2015, qoftë një vit i mbarë. Dhe pikërisht në rastin e kësaj nate, Televizioni Adrianet vjen pra jush edhe me informacione aq shumë të domosdoshme për të gjithë ne, për të mos prishur gëzimin e kësaj feste tradicionale. Krahas përgatitjes së darkës, mirë është që të kemi pranë edhe numrat e telefonit për t'ju drejtuar ndihmës së shpejtë në rast se do të krijohet nevoja. Nata e vitit të ri është një natë gëzueshme. Por, me gjithatë është e nevojshme që të gjithë ne të tregohemi të kujdesshëm për të mos ja prishur gëzimin kësaj nate feste tradicionale. Kujdes me ushqimin, kujdes edhe me konsumin e pijeve alkolike, ndërkohë që për çdo rast, mirë është të kenë sa më pranë dhe informacionet e nevojshme për t'ju përgjigjur çdo lloj të papriture. Shërbimi urgjencës i Spitalit Rajonal të Durrësit do të jetë në punë edhe për natën e ndërimit të viteve. Por nëse keni nevojë urgjente për praninë e mjekut në shtëpinë tuaj, mos harroni numrin 222 222 ose numrin pa pagesë 127. Në të njëjtën kohë, nëse do t'ju duhet prania e efektivave të policisë së rendit, mos hezitoni të telefononi në numrin pa pagesë 129. Është bërë tashmë traditë që mjaft prej nesh natën e ndrimit të viteve ta kalojnë jashtë, ndërsa të tjerë presin mes natën për t'u bashkuar festimeve në sheshin qendror të Durrësit apo edhe në lokalet që hapen pas mesnate. Televizioni Adrianet u kujton të gjithë përdoruesve të makinave që të tregojnë të kujdesshëm të mos udhëtojnë me shpejtësi dhe të informojnë mbi kushtet e rrugës për shkak edhe të motit me ngrica gjatë natës. Por mbani të regjistruar në telefonin tuaj edhe numrin pa pagesë 126 të policisë rrugore për të raportuar çdo aksident. Mos harroni edhe numrin pa pagesë 128 për të thirrur në ndihmë zjarfiksit nëse ju do të keni nevoja për ata. Me zjarfiksit mund të komunikoni edhe me numrin 223 333, por shumë mirë është i parandaloni fatkesit duke marrë masat e nevojshme paraprake. Kujdes me pajisjet elektrike dhe mos i harroni në prizë. Bëni kujdes edhe me ngrocet e gazit apo edhe sobat e gatimit. Ndërkohë, mjekët këshillojnë të bëni kujdes me të sëmurët kronik. Merrni masa që ata të mos lodhen apo të rrinë shumë pa gjumë, edhe ushqim nuk duhet të konsumojnë më shumë se zakonisht. Kujdes nga pirja e tepërt e duhanit në ambiente të mbyllura. Ndërkohë për të rinjt, kujdes nga konsumi tepërt dhe i shpejtë i pijeve alkolike, të cilat mund edhe të shkaktojnë helmime. Televizioni Adrianet uron që nata e ndërimit të vitit të jetë sa më e hareshme, por mos harroni të kujdeseni që gëzimi dhe hareja të mos prishen, qofte edhe nga pakujdesia. Përdorimi i fishek zjarreve kërkon jo vetëm mendje të kthjellët, por edhe një moshë të përgjegjshme. Tregtarët e fishek zjarreve në Durrës nënvizojnë se janë treguar të kujdesshëm, duke mos u ashitur fishek zjarre të fëmijëve të pashoqëruar nga prindrit. Ndërkohë, etiketave në anglisht u është bashkangjitur edhe ajo në gjuhën shqipe. Nga ana tjetër, rënja e fuqisë blerëse duket se do të reflektohet edhe në sasinë e fishek zjarreve që do të përdoren në natën e ndërimit të viteve. Fishek zjarret janë një sinonim i pandar i atmosferës festive gjatë natës së ndërrimit të viteve. Por tregtarët që merren me këtë biznes shprehen se gjatë ditëve të fundit të vitit 2014 kanë shitur një sasi shumë herë më të vogël fishek zjarresh në krahasim me fund vitet e kaluara. Çudje. Po. Në tregtim sot pastaj zgjidhëm as thjesht mbyllët. Po pas konservohen për vitin tjetër. Jo thjesht i kthejmë prap, në gjimë bëve drejtësime. Ok. Në regu. Që mund në thoni, do të ketë fishek zjarre në natën e ndërimit të viteve? Besë se po. Ju do të plasni vetë? Po. Po, si me pashën për ndje dhe ju, gëzuar. Shqitja e fishek zjarreve këtë vit? O, shumë dobet, shumë dobet. Dobet shumë. Ju keni trektuar në natën e ndërimit të viteve vitin e kaluar? Po, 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 po. Në krahasime një vit më parë, karonje? Karonje, shumë. Është të rritur shmimi fishek zjarreve apo ka rënë fuqia blerëse? Ka rënë fuqia blerëse. Ka rënë papësia, s'ka. Sa kushton një fishek zjarre? Varet si pas ka lulloj fishek zjarresh. Për mund më të madhin 10.000 leke ka. 1.000 leke të re. A kanë instruksionet shqip? Po, kanë. Ky për shembull nuk lejohet në moshën 14 vjeç për të përdorur. Na fëmijët, unë nuk kam shitur.
në moshën 14, vetëm të rriturve, që kanë marrë, që kanë qenë me prindrit, që qëruar, nuk kam dhenë fëmijë të vegjë. Vinë në fëmijë të vegjë për të blerë këtu? Po, vinë. Vinë për shoqëruar me prindrit, vetëm jo, fëmijë të vegjë jo. Shumë dobën, krasime vjetë, shumë dobët si vjetë. Sa kushton mesatarisht një fëshekzjarë? Si pas fëshekzjarëve, ka 15, ka 10, ka 12. A mendoni se qielli i Durrës do të jetë më i ndriçuar se një vit më parë në natën e ndryshimit të viteve? Kështu shpresojmë. Por duke shikuar nga blerja e pakët e fëshekzjarëve? Me kalimin e orëve. Mund të rritë blerja. Inshallah. A ka fëmijë që vinë për të blerë? Ka. Ka fëmijë të rritur. Ju i thoni që do t'i përdorë në kujdesin e prindërve apo? Po. Sigurisht që përdorimi i fishek zjarëve kërkon jo vetëm një mendje të kthjellët, e cila në kushtet e përdorimit të alkoolit mund të turbullohet, por edhe një moshë të përgjeshme. Këta tregtar nënvizojnë se janë treguar të kujdesshëm duke mos u ashitur fishek zjarët fëmijëve të pashoqëruar nga prindërit. Ndërkohë, për fat të mirë, etiketave në anglisht të këtyre fishek zjarëve u janë bashkangjitur edhe ato në gjuhën shqipe, në mënyrë që përdoruesit e tyre të jenë të vetëdijshëm në momentin e ndezjes. Rënja drastike e fuqisë blerëse të konsumatorit shqiptar është reflektuar edhe në tregun e gjysë gjallë të Durrësit. Kërkesa teje të ulët e familjeve për të blerë të gjallë gjelin e vitit të ri ka bërë që çmimi për kilogram i këtij produkti të ulët në masën 30 deri në 40%. Për herë të parë, pas 24 vjetësh, në pragun e natës së ndërrimit të viteve është ulur çmimi i gjelit të detit. Në tregun e gjysë së gjallë të Durrësit, 1 kg gjel deti është shitur në mënyrë të papritur me 400 deri në 500 lekë të reja, duke pësuar një ulje në vlerën 300 deri në 400 lekë të reja për kilogram. Deri 2 ditë më parë, 1 kg i gjallë gjel deti nuk tregtohej më pak se 800 lekë të reja, por ulja drastike e fuqisë blerëse ka detyruar tregtarët e gjysë së gjallë të ardhur nga fshatrat e Durrësit, Peqini, Rogozhina e të tjerë të ulin çmimin për të mos i ridërguar përsëri shpendët në fermat e tyre. Sa ka shkuar kilja e gjallë e gjelit detit? 3500 lekë, 4000 lekë. Që ka ulur? Është ulur. Populli s'ka lekë me mori që buk, i buk s'ka lekë me këtë situatë që ka rësët. E jo ma me bje gjelit detit për vitë 3, si ku konë tja djetë. S'ka lekë më, ja gjelit detit. 10.000 lekë s'pyt kushtë. Pule 5.000 lekë e sever kusht. 5.000 lekë, s'ka lekë. E shullur? A ullë fare. Si me cop, katastrof. Edhe nuk ka blerës? Shikoj vetë, ma shumë shqitë sa blerës. Sa kushton në aktualisht kjo? 30.000 lekë. S'ka më parë, s'ka lekë. 5.000 lekë kilje. Karan, para pak ditës që 8.000 lekë. Karan, ka 2 ditë që karan fara. 5.000 lekë, 4.000 lekë. Përse ka ndodhur kjo? Kje ka ndodhë se ka shumë i, s'ka lekë poplët taj. Ky fenomen nuk ishe ndodhur asë një herë më parë, madje për kundrazi, sa më shumë afrohej dita e festave, aq më shumë rritej çmimi. Nata e vitit të ri është shëndëruar tashmë në një fest tradicionale e cila mbledh bashkë gjithë anëtarët e familjes, por në mjaft raste njerëzit zgjedhin ta kalojnë këtë natë jashtë mjediseve të shtëpisë. Kronika në vijim na njeh me mendimet e disa të rinjve, sepse pikërisht të rinjt janë ata që më së shumti pas mesnatës i drejtohen lokaleve të ndryshme të qytetit. Për të rinjt, nata e ndërimit të viteve është festuar gjithnjë e organizuar si pas preferencave shoqërore, ku shpesh janë preferuar lokalet pas orës 12, për të festuar deri në orët e parë të mëngjesit. Preferencat e rinis në pritjen e këtij viti të ri janë të ndryshme. Disa kanë preferuar të kalojnë natën e ndërimit të viteve pranë familjes dhe disa në lokale kryesisht pas orës 12. Ku të kaloni natën e vitit të ri? Preferoni shtëpinë apo lokalin? Normalisht për qytetin e Durrësit shtëpinë, sepse janë shumë shtrenjtë lokalet. Normalisht varën nga një shishe dhe normalisht 100.000 lek hyrja, 20.000 lek hyrja, 80.000 lek menuja, gjithë, kështu që më mirë shtëpi. Neve kemi ardhur nga Greqia dhe do në lokal kërkojmë, po gjetëm. Nuk e kemi vendosur akoma. Unë lokal preferoj, më shumë. Ne si rini që jemi preferojmë të dalim dhe deri në 12 do e festojmë brenda në shtëpi, pastaj do dalim jashtë
Dhe për lokalet e Durrësit, pubet, edhe kështu. Për mendimin tim pra familjes. Gjë me burr. Pastaj orar më vonë me pubet. Preferoj që vitin e ri ta festoj me familjen time në shtëpi. Dhe një përshëndetje i çoj gjithë shqiptarëve lumturi, paqe dhe harmoni në jetën e tyre. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Autoritetet italiane në Bari kanë bërë të ditur se numri i viktimave në traketin e përfshirë nga flakët në ujrat e detit jon mund të rritet. Sipas njoftimeve, deri tani janë gjetur trupat e 11 personave që kishin humbur jetën, por numri të shpëtuarve është më i vogël se sa numri personave që kanë qenë në traket, duke ngritur dyshime të forta edhe për të tjerë të vdekur. Prokuroria e Barit ka lëshuar urdhërin që asnjë autoritet tjetër të mos prek tragedin Norman Atlantic pas e i përbën provë materiale në hetimet që ajo ka nisur. Njëkosisht, prokurori i Barit, Giuseppe Volpe, ka bërë të ditur se akuzat për neglijenës që mund të shkakton të mbytjen e anijes dhe akuzat për vrasje me dashi dhe padashje janë ngritur ndaj kapitenit të tragedit Argilio Giacomazzi dhe ndaj armatorit Carlo Vicentini. Prokurori i Barit ka bërë gjithashtu të ditur edhe të dhënat që kanë rezultuar deri tani si nga mbledhja e dëshmive, ashtu edhe nga kontrolli i dokumentave. Zyrtarisht manifesti i tragedit tregon për 478 persona në bord, përfshirë edhe ekipazhin. Ndërkohë, autoritetet italiane kanë rikuperuar 438 prej tyre. Por verifikimi i emrave ka treguar se mes të shpëtuarve dhe viktimave të gjetura ka edhe persona që nuk gjendeshin në manifestin e tragedit. Në total, për prokurorinë e Barit, numri i personave në bord duhet të ketë qenë në të vërtetë 499. Për këtë arsye, prokurori i Barit ka thënë se fatkeqësisht numri i vërtet i viktimave mund të jetë edhe më i lartë. Ndërkohë, vetëm gjatë orëve të fundit, autoritetet greke kanë bërë të ditur se një grup pasagerësh të tragedit Norman Atlantic, të cilët ishin larguar të parët, kanë mbërritur në Greqi. Tani pritet që autoritetet greke të ofrojnë informacionin që kanë për të konkluduar mbi numrin e saktë të njerëzve në traget. Por vetëm kontrolli i tragedit do të zbuloj të vërtetën e asaj që ka ndodhur. Numri i viktimave ka shkuar në 11, ndërkohë që edhe dy marinarë shqiptar humbën jetën aksidentalisht, teksa përpiqeshin që me rimorkatorin e tyre të mbanin në kontroll tragedin në pritje të ardhjes së një kompanie të specializuar holandeze për tërheqjen e mjeteve detare. Roja bregdetare italiane ka shpëtuar një anije me mbi 700 refugjat klandestin në bord e cila lundronte në mënyrë të pa kontroluar pasi ishte braktisur nga ekuipazhi. Anija që ishte larguar nga Korfuzi me destinacion zyrtar portin e Rijekës në Kroaci, kishte dhënë alarmin duke kërkuar ndihmë. Mos ndërhyrja autoriteteve greke solli përfshirjen e rojes bregdetare italiane, të cilët morën kontrollin e anijes. Është ankoruar në portin italian të Gallipolit anija Blue Sky M, e cila u braktis nga ekipazhi në mes të detit afër Korfuzit në Greqi. Ndërhyrja e një skuadre të rojes bregdetare italiane ka shpëtuar anijen nga një tragjedi e sigurt. Ngjarja që nisi ditën e djeshme u mbyll pa viktima në orët e para të mëngjesit të sotëm. Sapo ka prekur portin e Gallipolit, mbi 700 refugjat klandestin, kryesisht sirian dhe kurd, kanë zbritur në tokë. Ndërkohë, autoritetet italiane me njëherë kanë bërë të ditur nisjen e një procesi hetimor ndaj personave ende të panjohur. Dje anija Blue Sky M dha alarmin sos. Ajo sapo ishte larguar nga porti Othonojt në Korfuz me destinacion në Rijekën në Kroaci. Pavarësisht alarmit sos, ndërhyrja nuk ishte me njëhershme pasi anija gjendej ende në ujrat territoriale greke, ndërkohë që vetë autoritetet e Athinës bënin të ditur se anija nuk ka asnjë problem. Vetëm disa orë më vonë, kur u vure se anija lundronte në mënyrë të pakontrolluar drejt Italisë, nisi edhe organizimi i operacionit të kërkim shpëtimit. Në mbrëmje vonë, me anë të helikopterëve, një skuadër e rojes bregdetare italiane ka zbritur në bordin e anijes duke marrë edhe kontrollin e saj. Më pas ajo ju drejtua portit të Gallipolit ku edhe u ankorua. Skuadra e shpëtimit e rojes bregdetare italiane kishte konstatuar se anijes i mungonte ekipazhi. Nga ajo që kanë deklaruar refugjatët klandestin të gjetur në bordin e anijes, i gjithë ekipazhi e kishte braktisur atë, sapo ishin larguar nga Korfuzi. Anija Blue Sky M lundronte me flamur moldavian.
Presidenti aktual i Greqisë ka shpallur dekretin për shpërndarjen e parlamentit dhe zhvillimin e zgjedhjeve të parakohshme. Parlamenti i ri do të mblidhet më datën 5 shkurt, ku do të provojë për herë të dytë të zgjedh presidentin e ri të vendit, por kriza ekonomike pritet të jetë në qendër të fushatës elektorale, ku mjaft prej partive politike opozitare janë shprehur kundër planit të kursimeve që ka ndërmarrë qeveria e kryeministrit Antoni Samaras. Greqia ka dekretuar shpëndarjen e parlamentit dhe zhvillimin e zgjedhjeve të parakohshme me 25 janar. Presidenti aktual Karolos Papulias, pasi ka pritur kryeministin Antoni Samaras, ka shpallur dekretin. Parlamenti i ri do të mblidhet më 5 shkurt dhe pika e parë në rendin e ditës do të jetë zgjedhja e presidentit të ri, që sot në Greqi ka nisur fushata elektorale e cila pritet të jetë më e nxehtë se kurrë. Parlamenti grek ka 300 vende dhe majoranca e kryeministit Samaras kontrollon të 168 prej tyre. Ndërkohë, për zgjedhjen e presidentit të ri duheshin të paktën 180 vota. Opozita, pavarësisht thirrjeve për të mos e futur vendin e krizë politike, nuk dha konsensusin e saj dhe votimi për zgjedhjen e presidentit dështoi në të trija raundet. Në këtë mënyrë, shpëndarja e parlamentit dhe zgjedhjet e parakoshme ishin një vendim i pritshëm. Por në fakt ajo që pritet nga zgjedhjet nuk është një majorancë për zgjedhjen e presidentit, por një majorancë që të menaxhoj krizën ekonomike ndryshe nga ajo e kryeministit Samaras. Ky i fundit ka miratuar një plan drastik kursimesh, duke ulur deri në 1/3 pagat dhe pensionet. Papunësia ka arritur nivelet më të larta të dekadave të fundit. Greqia ka arritur një marrëveshje me Bashkimin Evropian për një ndihmë financiare prej 240 miliardë eurosh. Ndihmë kjo që është jetike për mbijetesën e vendit. Por forcat politike opozitare, veçanërisht partia e majtë Syriza, ka kundështuar kushtet e kësaj ndime e ka premtuar se do të rishikojë ato nëse fiton zgjedhjet. Në një farë mënyre, kjo ja ka rritur mbështetjen e publikut, por Bashkimi Evropian ka kërcënuar se nuk do të lëvrojë këstin e radhës prej 7 miliardë euro nëse Greqia nuk i përmbahet premtimeve. Edicioni informativ në radio televizionin Adria Net përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër, ju mund t'i drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë mirupafshim.